Jesse, orașt, gotici, gjashtë e gjysë, uff. Qa po me më kryt, edhe më ka që gjumi, më ka që gjumi më kryt. Së më me. Më po pak masaj, nuk mujta me fleti, mora e këqyra do vita. Edhe mora e pina një hap, kështë që është përdhin të kres, nuk jam së mund, po. Edhe më të pomë shilën. Ma e më krytë, nështë e kome dhe flakë të lakonë. Ma vetë së tishtë, a më të rekuzi, më që herët. E më që me dhimë të kërisë, dhe kome më që të edhe që të. Nuk e di se që akonë, po që shtu zakonisht në mëngjetë dhe në 7 orë, në septembre. Faleminderit, thanks. Për që një vitat dhe për bëni like dhe për bëni subscribe, kështë që kom që u apet dhe dhe filajt, po kryt kryt të për një gjithë hopi dhe po filaj si si e sën ja dhe më në gjithë im kam arru momi si do buk të vogla, kështu si kifle, shiko kështut, me susan përmi dhe shumë të mira si rrethë. Unë i kam qisën, i jonë të shpras të mbranda, i kam qitë do uli edhe pak kashkavat për mingron. Edhe, ja ku jemi, tani në nga mëngjesi, jemi këtu në dhomë, du me dollë sot pakës, me bliti qka, nuk e di a... Dal, e kom plan, e nuk e tijam i me qiru, e kom plan, po të shohin krejt varet prej kohës, her poshte mirë, her poshte keqe vëran, shë që të shohin edhe pi familjarve dhe pas ta shkojmë, ose plim të shka, e në dhe shërbim edhe gjësa në farmaci, edhe kështët me ratë, të ratë, më pehova më gjizin, e vazhdojmë. Jam duke e këqyrën këto një program një me këta emisionin këto, që po marojnë jemi ka kështët, dhe ja se sa të mi dhe më thonë me këtë qunat këto. Ja dhe një herë, kështët këta dy komisionit këto dhe këtë djali këto që po merë pjesë këto për këta. Kështën super. Ishtë me dojtë dhe inë qëtë, dhe isha mora qëntën. Po është jam vetëm shpi, mi të njëherë. Po presë qëto, dhe i sa vjen dhe i kusha mas një me dojtë me plit i shka. Nëse mu i me shku, sepse ku hati qysh. Së po di, nuk është edhe qaqë. Shika, nuk ka qaqë vërëndë, po ndo njëherë po vinë. Për atë arsia dhe... Së po jemi sigurët. Ako me rashi ja jo, dhe me marë qadrën, ombrellën, me dhiti. Më dollë në qytet, edhe po shkaj me bledi i shka, në fund dolla, edhe kështët. Tani po shkaj dhejmë dhe shërbim, kje është dirin barnatore, e bleva di shka, tani po shkaj dhe shërbim edhe po shkaj me bledi kifle, e pasë i shihëm, ndështë edhe në për shërbim. Në kështë, edhe ti kifle t'jam këto, e ta me marrë di shka, s'ke shport t'atë vukla, u t'ufta me marrë policën e madhe. Shukaj që të këqyrin e qokolatë. Qëtë të këtu, nështëta për dridhët pak. Nuk u meni qëtu, një nësa qokolatët mira qëtu. Qëka qëka sa interesant, ladies birds. Bird. Qëka sa interesant këto qokolatët këtu ishe. Edhe këtu, këtu. Me këtu farbon punet 50 cent. Unë i komarë të qëkulladat, ja, së përti, i komarë një qështë, kam të një kokas, qëtë tjera, qëtë së përti që me ma. Unë bëmbone, në fruta, qëkullada, ndryshme, keksa, nga shtoj, qyrim në tonë. Që që këtë jetëm i jagoda, 25 cente dhe kje këtu,
Si kjo nalte, ajtë për mërë dhe shto. Qëkullatat e bukra kiksa, të paketuara me portokal, për shosë si sandviqi me mjaltë, me qokolatë, të ndryshme kështët. Jemi këtu të dekoracioni, dhe po këqyri ma ka diqka tre, e po ju, tani për fall, candles, jo, nothing new for fall. Interesant kjo. Jeli me gitarë. Këtë sot prapë do të na bjen shpi u vërëntu. Na përshkojnë shpi jemi dojnë më të i prejve shërbimit. Dhe jemi këtu në qender. Jemi këtu, sa po erdhëm nga ve shërbimi. Apet vërënt, u tuta se po më zenë. Së është shumë pak larkë. Tuta po më zenë shio. Kështu që ja ku jemi këtu edhe duha t'i tregoj se qa kemi belirë tani. Kështu, nuk është diçka që thihet. Nuk ka bli shumë diçka. Tu kemi bli hapa, medicina në apotek. Kurse këtu e kemi qëtu replay 2, 3, 4, 5 dhe 6. Nuk kemi bli shumë stane diçka. Pas këtyre qështu 6 supa edhe një qokolat do të atë kërkojmë tani me kokos për thot krem kokos të shumë ma është e mira për ju se di pra jonë këtu gjitha që ju kemi poshtë sot shopping saj përket edhe kësaj video me titi jam shpesoj që do t'ju pëlqen edhe kjo e kushtut vazhdojmë kështu tani po e hapi qokolatën që ka pak e fort dhe të shumë kështu se si është kjo qëkullat që e mërëm dhe më thonë pëthët me kokos dhe mua ato që janë me kokos me pëllqenjë shumë pipëna durët pes po shiko qëkullat prefekt tani të hajmë shiko këtë kokos më shumë në që më përna që nga me të bardhë me me këtë kokos e mundëm me atot me dredhëza me strawberry për e lësh më që këmë ata më besim për më të zartë fantastik nga më një kona që va është edhe për 3 nëra të bëha me kokos edhe është një qëkullat shumë e shkrikit shumë e but ka që ishte? Njëm, këtu tari në balkër edhe që ishte nga urë ka një qips makë që është të pipën qene dhe ati me ketchup edhe mu edhe nga tina qëtë edhe jëmë të këtë dukotit shumë po më pëlqenjë këtu që ka perfekt edhe që marroni kështu të me si drilla kam përvoj gati kamerën këto videot për mi bo me alfar aty venin ku pi bëj edhe mi qitë një YouTube edhe për shumë që u përshanë në shumë kështu shumë duke i mbledhë këtu forat e luleve këtu tani pasi që është ndarë shio edhe për i qësë qëtu njëherë për mu se janë të lakta në tjerë edhe të këqyrim ja ku janë edhe më thërën për i marim për i këtu në kështët dhe kështët ja ku janë dhe në do të shkojmë edhe në ato në tjetër mi mbledhë e këqyrë në vejnë mora unë e disa kështët që të një bubi interesant nuk e pas nga po kur që është kjo kështë shumë interesante së po me di që është ja ku është edhe këtë një ku është hapën që të marim edhe një që të pesho edhe pas ta i vitin tjetër i mbledhim ja ku është edhe këtë një kështët këtë janë lule
Vera se kam pa në detin në Itali. Dhe shumë këtu a ka ndë një, akoma nuk jo ndo nga këtu. Edhe apo shini nga një, ja ku peshë një këtu për me marë këtu. Kështët, sa bukur këto të katërt ato kanë qenë. Si biletat me imrana kështët me... Ka ardhë vakti edhe mindez, drita dhe bredhit, je, edhe është ofër. Ora, 19 edhe do t'i tregoj edhe një herë se është bërë mjaft të rinj jashtë edhe një vrandësi, kështut, para se të përfundojmë edhe videon, është ora 19. Me të vërtit kur, është po kom tani që me pu mas dite, diçka për mi ju tregu. Kështu që o vërëndësu, edhe jashtë, edhe na këtu, përina, edhe u! Jemi zë drita. Drita të vredit edhe fërim, kështu të ufishtë si ka verë pëshefët, të treka edhe jashtë. Është pra kjo pjesa këtu këndina dhe rrët. Shikon se si janë bërë të ziza, të ziza, të ziza, edhe këndi, edhe këndi. Edhe më këndi, edhe më këndi, në të gjithë anët e vrandësi, terë, edhe pak vjen nata. Po kjo pjesa tjetër këndina, shiko, në të jenë, si, kështut, në të nësi këtë po vjen kështut, edhe do të pjenë. Shi, shiko se si po duket bridhi nga jashtë, në të nga dritarja, kështut, një drita atje edhe bridhe këtu super kështët nga kjo pjesa kështët kurse pas na fokë edhe pi jashtë i duket pi poshtit shumë bukur edhe një herë nga këtu Happy Candy edhe shumë bukur po duket kështët nuk të fleta shiko dhe nga dhuma e prindërve të mi shiko se si janë bërë këtu edhe këtu. Ba. Shumë keq. Kurse unë tani? Kurse, une tani jam këtu në dhomën e prindërve të mi dhe po të mi këshyrë një film Spider-Man. Nuk po kom qa me bu, në tani vetëm mbrëmja ka ardhe dhe po du me këshyrë filmin sa me hu pak e s'ko. Kështu që më duke që kjo është e tëra, nuk po kom dë një gja, nuk e bleva sot dë një popcorn ose diçka për film, sepse nuk e kam ditë, kështu që tani e mora vesh që është filmi dhe po duhet përcjet tani ora 19 diçka më tha. Dhe është i mirë Spider-Mani, kështu që shihemi pra dhe kaç. Kishim. Shihemi nesër. Filmin jam duke shiku Spider-Manin, por mami më pruni rosh, po nuk po do këtë mirë, ja ku është edhe rushi i zi, që më pëlqen, më thënë, fruta të hunger, edhe ja ku e kom këto atani për me bo, për e bëj edhe vidën, ka që ishte? Kjo është pra video e sotit, sa i përket edhe sot me të titin, e që më duket më strabufsha është Beautiful Day in the Fall, dhe kjo është, pra, gjithë ju që i pëlqeni video të mija, më bëni like dhe bëni subscribe për më patë gjitha video të mija në kanalin tim në Alexander Video. Kështu që, akoma është ditë, unë e vazhdoj deri natën, por që për fundimin për boj, kështu të ma bukur, mbrapa, bredit tim, të bukur për fall. Kjo është pra fall, këtu jenë vlogi dhe i september që jemi duke i bërë ne. Tung tung, dhe shihemi nesër. Tomorrow. Një të regu njëherë kështut, pa drita, përfundimin e kësaj video, dekoracionin për fa, kështut. Thank you.